بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد فيلمش فلم درم الله عز وجل إتيلي نمونسوي تبريتويم ذكت موي إن وشانتيك والله نزياتي إمرين ذا نمونسوي تبريتويم ذكت ذات نتت مدشتور لسم الله عز وجل شي الله تنان درون تبريتويم نوتن قدرت Allahun e lusë mi gjithashtu që ki i badet të jetë argument për ne dhe mos të jetë argument kundra nesh. Pre ne falemdrojmë misafirët e nderuar të cilët në nderuan në ketë muaj madhështor me gjithë obligimet dhe angazhimet e tyre erdhen për të na fresku ketë me gjlis Allahu Azza wa Jell i nderoft me të mirat e ti në dunjo dhe në akhirat. Gjithashtu ju falemdrojmë dhe juve që keni nda kohë për të ndëgju fjallën Allahut Azza wa Jell dhe lusim Allahun Azza wa Jell që kjeti tjetë ki me gjlis i khajrit. Mos ndami për këti vendi vetëm të pastruar prej mëkateve dhe të mëshiruar. Fjallë e me mirë është fjallë Allahut Azza wa Jell dhe ne kena bilbilin e kumanovës nderim alimin i cili do të na nderon me disa vargje të Kurani Kerimit fillimisht e mëtej inshallah dhe me disa ilahia ku Allahu Azza wa Jell ja ka zbukuru zonin ati ku Kurani Kerimi me zonë të bukur zbukurohet dhe shton bukurin e ti. Le të ndërën. Shfrytëzojmë si kurse që shfrytëzojmë limonin çaj. Për shkak se ka me shkuën dikun lartë me kënu, ama na e kena bloku. Pa kënu këtu, pa e shtridhë si limonin çaj se në shkon. Pra letë kënon një ilahi apo dy, e pastaj në mes gjithashtu, pastaj i lirë. Duhesh me dhonë zekatin për me shku. رسمتك يا حبيبي في خيالي ولم أرسم سواك بلا حبالي جعلتك قبلتي من
محراب روحي بقلبي في الهجير وفي الضلال. Epizodën e ditë. Hoxha do kanë në turnuaj këtu. Allahu është përbleft hafëzin e arshëm dërimin. Inshallah. Allahu i nderoft hoxhallar të cilët në kanë arë nga qiteti hafëzlaru. E në veçanti hoxha i nderuar hafëz Ramadan Ramadani, që ne nuk jemi diç tjetër vetëm friti i sakrificës së tyre. Ne shumë letë sot e kemi për të folë për dinin Allahut Azza wa Jalla. Dhe shumë letë e kemi që të grumbullohemi dhe takomi. Mi po hoxha i nderuar i ka përjetu periudhat më të vështira të jetës që kanë sakrifiku dhe me këmbgulljen e tyre. Falëndrimi i takon Allahut fillimisht dhe kontributit të xhallarëve të vjetër të cilët na kanë rujt feje në këto troje dhe në këto vend. Pra i ka shërbi
muslimanëve në Tetov 15 vite, 10 vite në Strug dhe 16 vite në Ohër dhe gjithashtu dhe në diasporë në Perëndim ka shërbi në çdo skaj dhe ende është aktiv. Allahun e lusmi që Allahu t'ia zgjat imrin, t'i dhuron shëndet dhe Allahu t'a nderon me Xhennetul Firdaus. Allahu nderoft o gjë nderuar që na ke nderu dhe i nderuar gjithnjë dhe ti na vërtet me ardhjën tonë na i zbukuron këtë mexhlis, po me fjalët tua gjithashtu e zbukuron edhe më shumë. Urno hoxhin nderuar. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Disa si falenderimi e kërën Allahu të gjithë dhe gjelalu hu për kërët madhruar të shërosit, shërbërësit, sërbërësit të gjithë të kjavetit e kriju këtë botë për njeriu dhe të shkatronë për njeriu në botë tjetër dhe të kriju për njeriu të ka Allahu gjeldeshanu hu jo besimtarët dhe të dënohen vifaka gjezahen vifaka në bazë vepërve të tjilë. Dersa besimtarët dhe të hinë gjennet, gjezahen mi rabbike ata en hisaba, dhe mshirën Allahut gjelle gjelaluhu, ju kuasishtë dhe me vepërve të tjilë. Ju përshëndetë, me përshëndetë në islamë, e selamu alaikum vë rahmetullahi vë berekatuhu. Selam për ti, selam për mu, selam për ne, selam për ju. Selam për ata që janë afër nesh, selam edhe për ata që janë larg nesh. Selam për ata që na duan, selam edhe për ata që nuk na duan. Selam për ata që na kthejnë selamin, selam edhe për ata që nuk na kthejnë selamin. Selami, kret selami është ndinë në Allahut Gjelle Gjelaluhu. Kretë selami është në rrugën e Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem. Kush jeton selam në këtë bot, i bëhet nasib të hinë daru selam në Xhennet il Firdaus, insha Allah. Jemi afër pejgamberit aleyhi selam dhe shokëve të tjerë që i kanë lesh selamin. Po një kohësisht lusim që Allahu Gjeleshanu të na i treguje bukurinë e ti në ditën e kiametit apo në Xhennet brenda. Të nderuar dhe të respektuar xhamat. Pikëspar ju e bëj për hajër bekuarin Ramazan. Po shkot, vitin e kaluar në Ramazan, i thosh na manga dales, mos shpejto, qëndro me ne, se i misafiri mirë. Pejgamberi alaihi salam ka thanë, me ditë muslimani, se qërë dubire shka në Ramazan, të shpreson të e tërë vitit jetë e Ramazan. Në hadithë që i përmend pejgamberi alaihi salam, këthët mensa me Ramazan e imanin ve ihtisabin, ila akhir hadith, kush e agjinon Ramazanin, me besim të plot duke kërkuar shpërblimin për Allahu Gjeleshanuhu, dhe t'ja fale Zoti gabimet e kaluar dhe t'ashme. Hadisi tjetër thët, men ka me Ramadane, imanin me ihtisabe. Kushe gjallëron natët e Ramazanit me Kur'an, zatëm lezim më i bukur i Kur'anit është në kam, kur t'jesh, në namaz, kur t'jesh, edhe në gjami, kur t'jesh. Ju ka të bëje me namazin e teravis, apo me namazin e natës. Edhe kja dish problemi është që do të largohi Allahu Gjeleshanuhu 70 vjetë lartë për zjarëmit gjenene. Pra, kush e agjënon me këtë të kushte që i kërkon Allahu Gjeleshanuhu e bon nasib që këto dhurata ti mare për Allahu Gjeleshanuhu. Të nderuar dhe të respektuar vede. Detyrimet në fenë islame janë të definume. Dihet mënyra se si krihen ato detyra, dihet koha, dihet numri, dihet edhe vendi. Por ne si musliman ngel
që përshtatim jetën tonë islamit, e jo islamin jetës tonë. Janë i shemër, muslimani i devotshëm, pas që i falë peskonet e namazit, dhe kur hinë mbrëmje, a i e banë zikrin e natës, dhe kur i afrohet dishekut, thotë, o Allah, nëse më merë shpirtin, më mëshiron, nëse më le, më mbroj. Dhe e rregullon alarmin e orës për të zgjuar në sabah, për të falë namazin e sabah. Që dua e ka bua dhe pejgamberi alayhi salam. Mëngjes kur ngrihet thot bismillah. Dhe e bën këtë lutje, elhamdulillah o Zot, që më gjallërove mbas që isha i vdekur dhe te ti do të kthehemi. Dhe mandej i përvesh krahët dhe këmbët, merr abdes, e falë namazin e sabahit, e bërë zikrin e sabahit, dhe kur i drejtohet shkollë dhe punës, shkollë e këti ka bereqet, punë e ti ka bereqet. Për fatë të keqë, ai tjetri, i cili kur bie në mbrëmje, mas televizorit dhe mas internetit, ai e rregullon alarmin për ta zgjuar të shkojë në shkollë ose në punë. Shkolla e tij nuk ka bereqet, puna e tij nuk ka bereqet, jo vetëm që nuk ka bereqet, por ka dëm. Si një njeri që nuk i friksohet Allahu xhelleshan, ai bën çmos. Ai miret me korrupsion, ai miret me hajnillëk, ai miret me falsifikime, sepse nuk i friguat Allahu Gjeleshanu. Inderuar i pa, një gja që është e drejtë, mësë mundo të drejtojsh, se do të thesh. Dini Allahu të është i drejtë, s'ka nevoj ne të drejtojmë, por ne me dinin Allahu të drejtojmë. Ijake na abudu ve ijake në stain. O Allah, ti të adhërojmë dhe ti të drejtojmë. Kur vjen kjo fjalë drejtimi, vjen mas ibadetit. Kur do të bëjmë ibadet, kur do t'i krijojmë detyrimet që i kemi ndaj Allahut, tash je drejtuar ku? Inna hadha sirati mustaqimen fattabi'u. Kjo është rruga jeme. Kjo është rruga e Allahut që të çon deri në xhennet. Pra, neve po e kemi edhe në zanin Muhammedin. Hayya 'alas-salah, hayya 'alal-falah. Salati vinë para felahi, dhe me thanë, shpëtimi kur vinë ka, kur ne e krim detirimin namazin që ne ka obliguar Allahu Gjeldeshanu. Një gja që ashe bukur, mësë mundot të zbukurësh se të të shumëtësh. Dini Allahu të është i bukur, lezët e dashë, s'ka nevoj ne të zbukurëm, për ne zbukurëm me dini në Allahu. E para të zbukurëm shpirtin, zbukurëm zemrën, zbukurim mendjen, ta zbukurim fjallarin, fjallarin, vetëm mjallë të shesëm pistil jo, ta zbukurim familjen, ta zbukurim shpin, ta zbukurim ambientin kurim, ti zbukurim parqet, ti zbukurim rrugët. Para 1400 vjetë pejgamberi alayhi salam ka thënë, alejkum fit turukat, mos rinin rrugë. Sahabët i ka thënë, kemi me dojë mos, sepse shkojmë të njani qeti, bisedojmë. Nëse i kini me dojmë asë ip një rrugës hakin. Pre hakeve të rrugët është të ngresh një lomë për rrugës. I matë të tull edha anë i tarikat, anë i tarikë sadaka. A u pjesë e imanit është. Imani i ka 70 e disa pjesë. Ma e lartë është la ilahe illallah, ma e vogla është me ngresh një lomë për rrugës. E qka ban ai që e fukë? Cigaren e mbaruar. Çka bën ai që i fuk livarën e bananës? Çka bën ai që i fuk letrën e çokoladës? Pra ki e ndot imanin. Zatëm një huj për më ardhur, në fshatin tonë, qitetin tonë, a i ftirën tonë e shef në përmjet rrugve. Nëse i kemi rrugë të pastër ta, thot edhe ftirët i kanë të pastër ta. Për nëse rrugët që kemi të pastër ta, djetë se të ftirë e jo nuk është e pastër. Shkoj më andej, një gjatë që është e kompletu me mëse mëndot të kompletojsh, se zbatë.
Dini Allahu të shi kompletuar dhe zi s'ka nevoj ne të kompletojmë, për ne të kompletojmë me dinin Allahu. Ju të shifni vetëm një person, një Ramadan shifni para jush. Unë më rënda në këtë Ramadanin janë shumë Ramadana. Unë jam djarë, kam prind, kam obligim dhe i prindve. Unë jam dha, kam dha dhe matër, kam detyrimin dhe i vlau dhe matërës. Unë jam burë, kam gruaj, kam detyrim dhe i gruajs. Unë jam babë, kam fmi, kam detyrim dhe i fmive. Unë jam i kësaj fes, kam detyrim dhe i kësaj fes. Unë jam shqiptar, kam detyrim dhe i kombit. Unë jam i këti vatanit, kam detyrim dhe i këti vatanit. Unë jam i kësaj shoqëris. Ibn Khalduni, një filozof, ka thanë, njeri u linë në shoqëri, jeton në shoqëri dhe vdes në shoqëri. Që do në të thotë, kësaj shoqërie i kemi borqë. Se kur kemi lindur i kemi gjetur gjanat të gatshme, cuclën e gjetëm të gatshme, jarganqen e gjetëm të gatshme, më falni, pelenat i gjetëm të gatshme, shpitalin pashtu, shkollën pashtu, rrimon pashtu, rrugën pashtu, atëherë shka duhet me ba, kur erdhëm gjendje dhe të punojmë, duhet me punu me e këthi borgjin, për ata që kanë punuar, e dita, punojmë edhe për ata që vinë mas neve të gjenë gadi që kemi gjetë edhe ne, e treta të punojmë për veti që hamë dhe jetojmë, dhe katërta që është ndaluar të damtojmë shoqërinë. Pa ma parasysh në qarë shoqërije jetonë, deri sa ato kanë punu, të e nuk gëzohen të damtojsh atë shoqërinë. Shkojmë mandej, një gja që është lavdruar, mos e lavdrova, s'ka nevoj të lavdrysh. Dini Allahut është lavdruar prej Allahut. Dini Allahut është lavdruar për melaqeve. Dini Allahut është lavdruar edhe për pejgamberve. Por ne të lavdrohemi me dinin e Allahut. Por me zatë lartë thoi, elhamdulillah, o zotë i madhë, që na udhëzove në fejën islame, që shpëtojmë për paganizmit edhe për atinë e fejëve të kota. Elhamdulillah, pejtë i pejgamberi a.s. të sahabet, generatë mas generate, deri të babagjishi i pari joni, që hinin banjë u pastru, i prejti thojt të dorës dhe të kambës, u basu net, e lëshëm mjekërën i preti musteqit, dhe tha jam njëri. Qaj gjisho që jemi? E falemderuaj ata, edhe të gjishët që kanë qenë ma ata që kanë përënur fenë islame. Pra, nuk ka nevojnë e ta kompletojnë, për ne të kompletojnë. Qetër shka, një profesor, sa njërës është, sa generata ka qitë në këtë botë, aje shumë njërës. Pa e që i shpikë aeroplanin, sa njërës, vetëm sot i kje në aerë 10.000 vetë. Pa e që i bënit maqinën që i ndimoj njëriut në punë, sa njërës është. Për ato pejgamberi alejhiselam ka thanë, mos u bën një njeri se bash hiq, po bënë shumë që të bash një. Bash një. Pra, shkojmë mandi. Një gjë që është mbrojtër, lëzim mos e mbroj. Shka nevoj të të mbrojsh. Dini Allahut është i mbrojtër dhe për ne nuk ka nevoj të mbrojmë, po ne të mbrojmë me dinin Allahut. Sidomos në këtë kohën e sotit, në këtë kohën e fitness të madhe, në këtë kohë të cilët sulmohet feja në të gjitha anët, por ma shumë që duhet të interesojmi për fëmijët tanë. Pasha Allahu, mos ju drejto vdekjes, asë varit, nëse fëmijët nuk i e ki edukuar në frimën e fejës islame, nuk bëjt fjalë vetëm për gjallin dhe për vajzën, për bëjt edhe për generata që duhet vinë mrapa deri në ditin e kiametit. Nëse nuk e lam islamin atë mrapa qka, islami miret komplet dhe lijet komplet. Nëse kemi marë gjismak, gjismak dhe të lan, a qeti dhe të bëjë qerekash dhe kësot dhe të humje. Jo vetëm që do të namalkojnë fmi ta në botën tjetër, por dhe thonë që kjo fjarë, kjo ajet, kur ashtë ledzuar para një sahabiu që i ka edukuar fmit, ashtë frigur dhe ka thonë, oh, si ku më si kisha fmit. Rabbena fa atihim adhaben dhefaj. Qaj fëmija që ti i lajë kucit në këtë botë për ata.
tu me ndohë që të arriti që të martësh, për ajret e ki haruar. Qaj fëmi që te po mundohesh sot, tja plëcësh kushtet e kësaj botës, nëse do të those, o Zotë, prindërët mi di fishova dënimin, se u bon sebeb më qitën këtë botë, nuk u bon sebeb të fitojmë edhe botën tjetër. Pra, shifë një vlëzit që kërë dha ditja që ishte. Shkojmë mandi, e kemi pas një drungë gështeje neve në shpinë takë. 4 metre e gjarë, 20 metre e lartë dhe e gjarë. Ju më afruar dhe i kemë thanë sovjetikie, tha i kam tha 100 vjetë. Pa tha si ke qëndruar deri sot, se mbi ti kanë kaluar 4 stinat e vitit, pranvera me ernat forta dhe me fortuna, vera me temperaturat larta, vjeshta me shina dhe me lakshtira, dimri me temperaturat ulta, me dobor dhe me akullnaj. Druni gështajz më tha, rajat i kam të thella dhe të forta, dhe kam dhanë bereqet gjdo vjet me izën Allahu Gjeldeshanu. U ktheva dhe e pyta dinin e Allahut sa vjet i kije. Dini Allahut më tha, jam maj vjetër se sa babë i njërzis, Ademi a.s. Bile më tha, jam maj vjetër dhe se gjindë. Mi thomë, sa vjet i kije? Tha, jam dini Allahut Gjelle Gjelalu, s'ka vjet të une. Subhanallah. I thamë, po si ki qëndruar deri sot? Kumbi te kanë kaluar shumë fortuna. Asirianët, Babilonasët, faraonët, kapitalizmi, komunizmi. E di ku shërze komunizmi? Raketat skutë. Tok, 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 qirë. Kush ishi? Muezinat. Subhanallah. Mëngjes, ndrek, nakësham, një qindaj, një cëj. Ato thëshim, po, s'ka Allah. Këto, verës, dimën, ngrofët, ftofët, e përshin, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Muezinat erzuan komunizmi dhe shkojnë plenin e historisë. Pra, si ki qëndruar i thash dinit Allah dhe sot. A i dini vëlezit të dashu sa truna për në kundër fesë? A i dini u lezër se sa dolar, miljarda arxohet kundër fes? A i dini se bomb atomik ka bërë kundër fes? A i dini se bomb hidrogenike kundër fes? A i dini se është bomb biologike kundër fes? Së në shkatruon, pëse rajet i ka të forta? Kuj ka rajet? Inna nahnu në zëllë në dhikra wa inna lehu le hafidhun. Allahu ka dhamë premtim. Këtë fe, unë e kam zbrit dhe unë dhe ta rojë diri më barim të kësaj botës. A jeti tjetër, ju rridu në e jutfi unur Allahi bi efuahim, vëllahu mutim më nurihi vële u kiri el kafirun. Dunë të fikin dritën e Allahot me propaganda kundër fes islame. Gjdo herë që jash munduar, Allah e ka shtu e dritën. Për atë e ati mujahidit ku ka ndesht të vrasën, ka thanë, më vrit një mu se jam një. A si të mbit një unë jam fare mi, do të dalën 101. Që kjo vej, ne që i pi 4 vetëve. Mandaj 40 vetë, mandaj u bon 1 miliard të gjisëm. Kjo fej që ka garantuar Allah. Vetëm se një gjatë kemi kujdes. Për shpijet tona s'ka garantuar. Për familjen tonë s'ka garantuar. Për shka? Allahu Gjeldeshanu ka thënë kërkohet e, shkon gjami, shkon me këtep. Shkon gjami, shkon me këtep për të rrujtër fen islame në vatanin tanë dhe zitë dashën. O, i nderuar i vëllah. Thashtë që kjo jetë është shumë e shkurt. Ramazanit vitit kaluar në i thëmë pritën e pak, qëndrojë dhe e pak, mësë shkon më shpejt. Por kërë e pamë që shkon, atërë që ka thëmë, ja Rabbi, Ramazanin e ashëm, afroj më shpit, shkurtoj mujtë, shkurtoj javët, shkurtoj ditët, po edhe pëse shkurtoj atë jetë e jonë, vetëm vje, ja në erdi dhe po shkonë. Në erdi po shkonë u vëzit të dashur, dhe mu barate, inderuar ju la, shumë i respektuar. Unë e kam një brengë në shpirtin temë du të daj me juve.
Një brengë ke kam shpirtin tem du të daj me juve. Qarë është brengë e jote a hoqë? Qka është ki gjeluzie madhe në mes neve? Qka është kjo idhrie madhe në mes neve? Qka është ki largim në mes neve? Qka është kjo ftofje në mes neve? Qka është kjo? Spëllun rolin namazi që në afron fizikisht. Spëllun Ramazani që në afron shpirtnisht. Spëllun rolin zekati që në afron materialisht. Spëllun edhe haji që në afron neve me kakrit. Bani men, në 71-shin kër kam tjenë haqë, kër i pash haqit të veshën me iramat barda, thash kjo në dekor. Janë veshën me iramat barda, kjo në dekor. Pse? Tregojnë se të jemi të barabartë. Por kër këthejnë në jetën e përdiqme në vatanin e tine, i veshën në të tesha që dalohet njani pe tjetrit. Mas 5 vjetë kur kam shkuar në haqë, jam katil e lartë në qabe. Kur i shiqoj 35 gjenaze, të veshëm me teshen i hëram, me një tabut, thash jo, as qefini, as i hërami nuk janë dekor, po jetë e jonë është dekor, që dalohemi njani për i qetit vëzit të dashën. Kur jemi ketë një, në fejnë islame, këtë një pa marë parashit që ka e kimi dhe tiran. Pra, shifë një vëlezit të dashur, neve, qka në duhet? Por mi afru di gurës, në duhet ciment. Por mi afruar di hekër, në duhet shpajtë aparat një në Shqipe. Por mi afruar di drasha, në duhet gozhda. Por mi afruar di shtofa, në duhet gjelponë dhe të qetë. Por me afruar di letër në duhet në gjitëse. Por me afruar di njërës të idhruar. Valë me qimen bëhet kjo? Me shfajtës bëhet kjo? Me qepë me bëhet? Jo. Ose një gjemat. Ajo bëhet, neve në duhet një mjeshtër që ndërton urë. Por të shkuar të njani qetëri që kime arruar njani qetërin. Për të vizituar njani qetin, do t'ishte shumë mirë. Shkoshti një penzioner, profesor, ta përshëndetish dhe t'i thosh, Zotit dhe shëndet dhe jetë të gjatë. Por, lute, më shko me krejën plot në botën qeter. Lene, shpraze këtu, lene mbra pa diturin që t'kenë dubi e to që do dhinë mas t'ije. Për, ashtë shkoshe dhe të një hoqë që ka dalë në penzijë. Edhe të ajtë të njëjtët fjallë tja përselitis. Më shko me kokën plot për shprazi këtu mërë shpërblimi në botën tjetër. Mandej, të shkojmë edhe të spitali. Të thomi atinë të smurve, pastrim. Si të bëjsh durim, ki e shpërblim. Mandej, shkojmë edhe të burgu. Edhe atje nëse nalan të himë renda mi, nuk nalan për jashta. Ata që janë pa faj, sa ma shpet lirohen. Ata që janë me fajë, sa ma letë të krinë. Ka shumë pa fajën. Ka shumë pa fajën të i menë që rekuptojnë, vëllezër të dashur. Mandej ku të shkojmë? Shkojmë të Vorezë. Edhe atje, jo për të vdekurit për ne. Shumë pasanik ka atje, mosu arlis o i pasur. Shumë djetar ka atje, mosu arlis o i djetër. Shumë fuqishëm ka atje, mosu arlis. Çka? Qaj me zemër e me lotë, qaj jo nesër për sotë, qaj për gabimin që i kje plotë, qaj edhe për kohën që i kalonë kotë. Natën në hengë dhe në gjumë, ditën në shëtit jeshumë, po të kaloj jetë o vlaj se ju në lumë, mëse qaj ato që i ka vdikë trupi, po qaj ato që i ka vdikë turpi, në këtë botë larkë islamit jetonë, nesër pa i badet dëshëronë gjenet të shkotë. Kush nuk din për varfërin, nuk din për smundjen vetëmërin, nuk din për mos sukses, din se një dit ka të vdes. S'ka përvuar Allah i mazë gjanë. Shëndet sa të duash, pasuri sa të duash, lumëtori sa të duash, por mbi kokën e si cilit njeri rutullohet vdeka. Shumë njerë s'ka nuk besojnë Allahun. Por s'ka njeri që nuk e besojnë nëse një dit ka të vdese. Nuk ka.
Edhe për ata, pregadit frike në Zotit, se ti nuk e di, si të zënë nata dhe del mëngjezi. Sariniste ka zënë nata duke qeshur. Ku ka aguar mëngjezi, ka njëtë të vdekur. Sa nusë i ka më mërgadi për burin e saj, ka ndodhë që i ka vdekë para që të në koqaj. Sa fëmijëve ka kemi shpresua jetën e gjatë, ka ndodhë që i ka vdekë dhe kemi thane patë. Një gjaj ekziston e vërtet. Prej kësaj botës kemi mendru jetë, oh, për botën e cilën na vjen. Ditë për ditë na largon fenë, mosabit të nesë me rënoi i biri i botës. Shpejt vjen ai kohë të hallkrimit të tokës. Mos ju mështet kësaj jetës së shkurtër të jesh në robërinë e burg, por punoj edhe për jetën tjetër, se ajo është gjithmonë dhe pa vdekur. Pra jeni vëllezër të bashkohemi. Jeni vëllezër të bashkohemi te fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah. E jeni të bashkojemi, se tjetër qa nuk mbet, pasi për kësaj botës kemi mendru jetë. Jam duke shkuar në Struk për Kaliqeni. Kemi një ras vdekje, afër janë vërezat, por njerë undale të Liqeni. I pash valet që shkojnë për plasën për Shqipëria, për plasën e kane. Sikur më thanë, ora, dhe qarë voni ju, pëse e një ndakështë, pëse nuk shkoni nuk vini. Më ndaj kur e gjitha kokën, ma theja në ujë, pash do peshke. I thamë, asë një nuk ishe pasaport, asë letër njëftimi, asë 30 euro. Shkonë Shqipëri, dinë që dinë Maqedoni. Pëse unë e Ramadani më shkojti i vizitoj vlazit e mi atje? Pëse ata më zvinë këndi? Isha dhe zotinë më bashkojnë. I shadhe në bashkohet, në vëllëzit, ama kush, fjale la ilahe illallah, qëtër gjakë, fjale la ilahe illallah, kjoët në bashkohet, vëllëzit e dashkohet. E lash Liqenin e shofat burin që lëvare, i dhash selam, e pranuj selamin, i thamë ka marrë të pizë diqka. Ha ora, thasë, jam hoqune, thasë të i ma hoq për u gjallarve, se jeton dërmet vdekme dhe gjallve. Tha urna, thash, kur e hapë varin, e pregadit mirë, e uli kokën, ishë mështetër për kazmën. Tha, hoqë, tha, unë e pregadit i mirë, për ata që mi bijen të varin, nuk e di, jam pregadit mirë për varin ajo. Ndita pak, i thamë, a qa, për ditë dhekë, tha qaj, po nuk qaj pëse ka vdekë, qaj si ka vdekë. Edhe më tha, i vdekur i ka pa të regjara. E ka pa me laqen që merë shpirtra, e ka përjetu vdekën dhe në din vendin ku ka shkuar. Ne kur i përcelim da shamirë tonë që shkojmë për në Gjermanie, për në Zvicarë, deri sa nuk janë paracit për atje jemi në dertë, jemi në gajle. Për ku në paracitën se janë mirë, në ratisemi. Asë një dashamiri jonë që kemi përcilë në botën tjetër nuk shna paracitë. Së qërë halli është ajë. Atë qajmë për ata që i kam pak të tre gjana, atë qajmë për veti që si kemi pak të tre gjana. Si do të në paracitit me laqë e vëllëzit që merë shpita. Si do të përjetoj vdekë. Dhe një kohësish vendin ku do të kemi. Allahu Akbar. I thamë, a frigësh? Jo, në tha, frikë nga për gjallë dhe ta, vdekëmi dhe zbëm probleme. Për gjallë dhe frikën, a jo për vdekurve. Tha është diçka ma interesant, ta po, oqëta. Një dashnore, si vdit dashnori, erdi një tre dita i dashnori, e te vori, qajte dhe shkoj, ndoshta ka gjithë një fat tjetër. Një nana, si vdit zhjali, 20 vjeqar, 21 vjetë, verë, dimën, ftofët, nxefët, a ju vinte, te vori, qante, lezonte diçka, edhe shkonte. Edhe e nuk erdi ma, ndoshta ka ndruar jetë, Allahu alem. Tha është diçka ma interesant dhe po, hoqë. Mbishkrimet, fotografia, shpenzimet. Mbishkrimet shkruan këtu pusharë Ramadani. Gjeneti dhe gjenemi fillon për të vorezët, o vlizit e dashër. Ja bafë që gjeneti, ja grobë gjenemi, për atë i fillon. Për atë i fillon e matutje. Pra, ishte i mërzitur ki njeri në këtë situatë të randë. Në këtë vështërsi të randë, lëzit e dashër, thash, a qanë, qaj tha, jo pëse ka vdekë, po si ka vdekë.
Mandej te fotografia. Ai gjana i mrenda këti për jashtë, në rasën e varit, asë sësi, asë ndryshuar. Shpenzimet ka një varë kushton $8,000. Vari kushton $8,000, i mungon vetin motor. Rosroj bëhet, Apache bëhet, qa nuk bëhet. Gjali në Amerikë, se ka pa babën 30 vjetë, kja bëjë një ndërë, prej Turqies ka marë mërmer, e kanë ba vizit, e kanë vizituar babën në rasën e varit, kam bi kam, lullën gjoj, shpuzën për anësh, edhe filxhanin e kafës. Nuk e kalan babën shkuj në gjennet, që te e kalan të shkuja? $8,000. A nuk dhe dishe ma mire të $8,000 të ipshe për një jetim, për një fukara, ose për një studentit mirë që i shkon shkolla se na duhet burat mirë. Besoni, për e kam digjuar me vëmendje. Dhe i thamë, o vëlla i dashur, a për më të regonë, tha urnohë gja, pi ku i mësove këtë këta, tha pi ti, si tha pi mirë. Tha ditën që ke ardhë në strukë, unë e kam prezentuar në derse tuja para se të vishti në gjami. Ma një mendë, sepse dersi ka kreje, ka fund, ka një mesë. E aj që vëjnë me disë, aj që do të kuptoje vëllëzit e dashë, aj do kuptoje për vej lullin musallin. A mjerë të ta që falin, se se ka për krej, pra tema ka, se unë e ishe hoqë për të fjallë, a me ju ta që një u gjallarë. Me dojë mas të i përcil një këto fjallë, në e në familje, masa i shëqëri ku do t'jesh, se mbete në gjami, si mi të e qitë islami për gjami, vëllëzit e dashë, si mi të e qitë pra për ti, a ju vetëm që kështë prezentuar, për një lapë së këmpasta dhe një fletare. I ka registruar këtë dërset. Subhanallah, ma të regoat datën dhe të kalëzoj dresin, tha. E më ndhe e din që kam tha, tha hoqë, tha, konstruga, tha shumë qëkë jo, dërteshën, tha jo. Aja është rruga, këto është rruga. Aja është rruga, këto është rruga. Taksisti një drejtim, i ka marë pje tje, i ka pru këto prapë s'ka ma. Pjetër që përjive të bukra, i ka pru këto. Subhanallah. E di që ka thash, ne edhe vdekin e kemi po motë. A Allahu edhe pejgamberi thët, ve kefa bikumul mote, vajda. Mjafton vdeka për ju desë. Imi të e që një gjenaze, një kufon, muslimani mirë, zoti me gjenet, dëshmuj para Allahu që ka qeni mirë. Unë e jam e këmull kokën, mendojnë, që ajnë tabut, ajnë që është, jam une. Une sot dhe shërtej, ajnë qëti masnese. I shofë di vetë për bëjnë bisjet me zatë lartë. E u bëna shpi unë, u afrova nga të. Kur ata bisedojnë, kur ishin lojnët olimpike në Katar, njani e ti qëti ti thëtë, e din kush lujnë sonde? Tha jo, lujnë tha Zvistra me Sërbinë. Subhanallah. Tha ishala, tha Zvistra fiton. Në të qërë Allah i nëvijate ka Zvistra. Subhanallah. La havlu e la kujtë, la vila. Po pëse Zvistra? Ka di shqiptarë. Ha, të fitu e Zvistra. Tha di shqiptarë, a dhe të shrinë Kosovë? Kosovë a mëzarë për di dushmanëmi. Ti jashtëme dhe të mërenqëm. Të jashtëme dhe të mërenqëm janë. Shqipë folës janë dushmanë të fest, të kombit, të cilët popin e lanë, qashos jashtë, edhe po mendoj. Komrenëm të Voreza, dhe zi të dashën, jam bërë dhe shpijet bukra të i maj Voreza, a e pa e ta tre katësh, konfare, po është, a gjë, në Zvizër është, a e ponoj. A se kërë futëm këtë njeri unë, asë pak nuk imi të menduar. Dhe ma në fundë, edhe në që kam tha, o hoqë, me të mbilur, tha, me një dhomë, hotelin, me gjash i, konfare e kje mrenda, qka të dënë shpirti e kje? Televizorin me boja, internetin e kje, spallon e kje, kauqin e kje, ushqim që të kesh, sot derën e kje të mbilur dhe dritaren. Qka ban? Tha shplasin. A ora dhe kje t'i kje mrenda? Tha shplasin. O hoqë, kje vend nuk është be i pregaditur, nuk është konfare. Po qka ka vend t'i bollëve dhe akripave? Pejgamberi alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammed, i tha Fatimes, oj Fatime, mos mendo se të i bia e pejgamberi dhe shkojsh në gjendet, ato qërë dhe shkojnë me punë, se vari nuk njef kush i e, po njef shkaqorë,
ameli sali, ameli sali, dhe zi të dashur, la haunër, la kuvët, la billah. Dhe ma në fund tha, nëse lindin tanë dhe nuk e ke pa, perindimi tanë vinire, ku i prefesh, ku du të shkosh ore, se nuk shishon se 33 mushën varet, cila farë që jashtë mbjell nuk ka dalë, dhe cili njeri që ka vdek nuk ka më rëngjallë, dhe para Allah logari nuk ka me dhanë. Pra, do të dalëm një visë në logarinë Allahu Gjeleshanu, por lusim Allahun. Në gjitha të mungesat që i kemi, të na i falje gabimet. Dhe mu për atë, ajeti, Allahu Gjeleshanu ajeti, që i fletë për punën e agjërimit, ja e ju e ledhina amenu, kutibe alejkum usijamu, kema kutibe ale ledhine min kablikum, la aldekum të tekum. O ju që kini besuar, va është ba detyrim, agjërimi, ashtu si ka qenë edhe për popullin, ma të përbashkëm, dhe bani të devoqëm. Qka është devoqëmurija në këta jetë? Mos o frikë jo. Vë me njëti illahe vë rasule, vë jahshallahe vë jetë të ki. Ha? Jahshallahe vë jetë të ki. Pra këto e ndajti punën. Friga është qeter, ta gvaja është ka qeter. Friga për gjënafe që ka i kemi ba më të kërkojmë falje për Allahu Gjeleshanu, ndërsa ta gvaja në këtë ajet është ke kujdes mëse prishish Ramazanin. Në të harë një pej kuj që kojmë në fitë edhe prishë Ramazanin. Pra, ta gvaja në këtë ajet është që të kemi kujdes, mas je kemi agjënuar, mas Ramazanit fillon Ramazani, mas namazit fillon namazi. Ma shketa dhurimeve që ka i bëjnë, fillojnë ajo që neve të plëcojmë dhe t'jemi Ramazan gjitë deri në vdekje. Lusë Allahun Gjeleshanu që këto fjallë që i dulën për zemrës teme, ishala kanë depurtuar në zemrat tuja, lusë Allahun Gjeleshanu që ashto si në i qeli, si të e balit, në i qeli, si të zemrës, të shofën vërtetë, si të vërtetë, të ndjekim dhe të shofën për vërtetën, si të për vërtetën, të largohemi. E kunu ka u li hadha, vë stakfi Allah, li velekum, vë ja fauzin mustakfirin, stakfi Allah, e lutë Allahun për mu, edhe për ju, edhe ju lutini për ju, edhe për mu, lillahi l-Fatiha. Allahu është për blejtë hoqën e ndëruar i cili vërtet i ka fol shpirtrave dhe lusim Allahun azë vë gjelë që Allahu të shpërblej me të mirët e ti në dunjo dhe në akhirat. Pra ne sëri shëftojmë Allahun tonë ndërimin që të iknoj një dila hi. Pas të jenë shilirë. Ka dhonë në zekjatin edhe sadaka. Në në reqat në mas, dhe zonë të tërë kurani, qa thuet më shumë për Uthmanin një afani. Një buna që kishe, një jehur prosi, sa e sa shumë zemra
tambush uzvali dashur zemra plot nashi shembulimisis neriu imi ne namaz nat zari yat jawa baba yemi dashur sa shulat وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه الى يوم الدين اما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه سجدوا الله جل وعلا فلندرويم E përshëndetjet, salavate dhe selamet tona mbi pejgamberin ton Muhammed ibn Abdullah alayhi salatu wasalam i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Vlezër, hoxha Ramadan e përfundoi fjalimin e tij me diçka shumë përkujtuese, e cila është shumë adekuate që thuhet në fundin e këtyre ditëve të Ramazanit. Na përkujtoj vdekjen dhe hyrjen tonë në varë dhe kalimin e stacionit të parë të ahiretit. E vllau i cili e këndoj ilahin për Othmanin radiallahu ta'ala anhu. E ky sahabi i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam sa herë që dëgjonte vorrin dhe dhikrin e vorrit, përmendjen e vorrit, trishtohej dhe ndonjëherë humbte vetë dijen dhe i bjente të fiktë. Dhe një ditë prej ditëve po e pyesin Othmani radiallahu ta'ala anhu dhe po i thonë, o khalife i besimtarve dhe prijes i tyre, pse kur përmendet zjari dhe gjenneti, nuk ndodh me ty e njëjta si kurse kur përmendet vari. E po ju jep përgjigje Othmani radiallahu ta'ala anhu dhe ju thotë, nga se vari
është stacioni i parë i ahiretit. Dhe në qofë se njeriu e kalon mirë të, e mira ma andej është ma e lehtë e ma e arrishme për të. Por në qofë se njeriu kalon keq në të, e keqja pas asaj do t'i shtohet. Andaj trishtimi është për gjën e parë, sepse tregon seriozitetin dhe tregon se në çfarë situate ka ra realisht ki njeri. E transmetohet, si që ka shënuar atë Taberani dhe tjerët, se për nga berit Allahu sallallahu aleyhi vësillim, i patardur Gjibrili aleyhi sallam dhe i patë thënë, ja Muhammed ish mashit, o Muhammed jeto sa duash, por se tje i vdekur. O ahbib menshit, fe inne ke mu fariku, dhe doje këtë duash, ti përsëri do të ndahesh prej ti. Dhe ky hadith madhështori për nga merit Allah s.a.s. me tregon realitetin e eksistencës tonë këtë dynja. Dhe Ramazani na e tregon të njëjtën gjë. Vinë ditët dhe kalojnë dhe me kalimin e një dite kalon një pjesë e ymrit tonë, një pjesë e jonë avlezër. Dhe kjo është gjëja më e shtrenjtë që ne mund ta japim. Nuk është ajo që shpenzojmë më e shtrenjta pasuria jonë, mundi jonë, më e shtrenjta që ne shpenzojmë me dëshirë ose pa dëshirë, është koha jonë. Andaj Allahu Jelle wa Ala pa thënë wal asri, inna l'insana lafi khusrin. Allahu është betuar në kohën dhe ka treguar që me të vërtet lloji njerëzor është në humbje. Për shkak se betimi ka ardhur në kohën dhe betimin e ka bë krijuesi dhe krijuesi t'i lejohet që të betohet në gjithçka, edhe në krijesat e tija, por se krijesës nuk i lejohet që të betohet vetëm se në krijuesin. E krijuesi po betohet në kohën në të cilën njeriu ushtron detyrën e ti si njeri. Andaj thot wal asri inna l'insana lafi khusrin. Thot Allahu pasha kohën me të vërtet njeri është në humbje. Dhe humbja në të cilën njeriu, do me thonë, të cilën e jeton, ndodh në atë kohë në të cilën është betuar Allahu Xhellahu Ala. Dhe unë këtu në brenda disa minuta e vlezër, pasi që jemi ditët e fundit Ramazanit, kisha dasht që të përmend disa pika si porosi për mua, fillimisht, jo vallahi nuk është për ju, jam porosi për mua, po që se i merë dikush për jush, fe biha o njëme, elhamdulillah. Po si mori askush, presoj Allahu që unë të mbëjnë dobi këto porosi fillimisht mua, më pas vlezërve tjerë. Këto porosi i them vlezër, sepse muhabeti sillet rreth fundit Ramazanit, dhe me fundin e Ramazanit duhet shtohet vigjilenca, duhet shtohet do me thonë gatishmëria e besimtarit në kryerjen e adhurimeve ndaj Allahut te barekutaala. Po ne shohim të kundërtën. Ne shohim si të vjen nata 27, është ajo anglisht i thonë pika, ajo maja e mundit dhe bjen do me thonë në rënje të lirë, buf deri poshtë. Dhe kjo është gabim që e bëjnë shumica e besimtarve. Tamam, nata 27 nuk është fundi Ramazanit, as nuk është ditë e bajramit. Muhammed ibn Shihab Zuhri, Imam Zuhri rahmetullahi ali, e thoshte një fjalë madhështore vëllezër. Për ditën e Bajramit thoshte që në atë ditë Allahu te bareku teala ju thot besimtarve, pasi që janë mbledhur në vendet ku falet Bajrami, po ju thot Allahu te bareku teala kthehuni nëpër shtëpitë tua se Allahu ju ka fal juve. Kështu thoshte Imam Zuhri. Dhe kjo nuk ndodh në natën e Kadrit, sepse pas natës Kadrit ekzistojnë edhe 2 ditë, 3 ditë varësisht. A kuptoni? Andaj besimtari duhet të jetë vigjilent dhe syqel. Mos ne i ngute na me përfundimin e Ramazanit përpara se të vijë përfundimi. Andaj unë do të përmend disa gjëra, përmes së cilave ose të cilat ne duhet i kemi parasysh në fund të Ramazanit. E para Allah. Hyni Ramazani dhe ne përgëzonim njëri tjetrin dhe Hoxha Allahu e shpërbleft. Pasi që është, do të them, ne sot për sipas herë takohemi me ju, Hoxha u harroi juve Ramazanin. Do me thonë, ju tha për hajr Ramazani. Dhe kjo është vejë për të cilën e ka bo për nga mirë Allah sa se në filim të Ramazanit, sepse takoj çdo dit me sahabet. Po ne u abëjmë juve për hajr, sepse kjo është hera e parë që takomi me ju. Edhe pse është fundi Ramazanit. Që të regon se për gëzimi i besimtarit për Ramazanin, vazhdon derisa ekziston Ramazani, derisa e këto 29 ose 30 ditët. Dhe ne e përgëzonim njëni tjetrin për hyrjen e muajt, për shkak të ndryshimeve madhështore që ndodhin në Ramazan, jo ndryshime në jetën tonë individuale, ndryshim në qiell, o vëlla. Ndryshim në qiell i cili po manifestohet me ndryshime madhështore edhe në tokë, dhe këto ndryshime ne i shohim secilin në jetën tonë.
Andaj pejgamberi Allahu sasem po i përgëzonte sahabët dhe po ju thotë që Ramazani është muaj i begat, muaj i veçantë në të cilin hapen dyert e qejve dhe mbyllen dyert e zjarrit, prangosen shejtana, do të thonë ndryshime madhështore për të cilat ne përgëzojmë njëri tjetrin. Dhe këtë zban të harrojmë që këtë myshde që ja kena dhënë njëri tjetrit dhe vazhdim t'ja japim, kjo myshde është derisa të lind hënë e muaj që uan, derisa të kalon ky muaj. Dhe zban të harrojmë asesi këtë gjë. Vazhdon Ramazani derisa të vjen muaj i ardhshëm. Çështja e ditë vëllezër është një çështje shumë e rëndësishme. Ajo është se ne pasi bëjmë vepra të mira, ndjejmë një kënaqësi të brendshme, apo e ke pak e dhon sadaka, edhe nëse është pak ajo. Ma bëni Allah. Edhe nëse japim pak sadaka, ne ndjejmë një lloj kënaqësie në brendsinë tonë. Ke falë sot dy rekate më shumë se dje, ndjen një lloj kënaqësie në brendsinë tonë. Dhe kjo është krejtësisht e natyrshme dhe normale. Dhe duhet që njeriu ta ndjen veten të kënaqur me kryerjen e obligimeve ndaj Allahut te barekotale. Por se nëse shohim për shkrimin kuranor të njerëzve të cilët kanë punuar për Allahun xhella xhelaluhu, Allahu përmend një karakteristikë të veçantë, e cila karakteristik e ka çuditë edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Thot Allahu xhella wa ala walladhina yu'tun, edhe ata të cilët japin nga ajo të cilën ne u ja kemi dhënë. Ata të cilët shpenzojnë nga ajo të cilën ne u ja kemi dhënë, wa qulubuhum wajila, duke i pat zemrat të friksuara, të trishtuara. E pyeti Aisha radhiyallahu anha, ja Rasulullah, këto që japin dhe zemrat ju dridhen, janë ata të cilët pinë alkool dhe janë vjedhës? Tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, la ibnat as-siddiq, jo i bija siddiku, do me thonë bija Ebu Bekrit radhiyallahu anhuma. Nuk janë ata. Thot janë ata të cilët falen, e agjerojnë dhe japin sadaka. Nuk janë vjetësit dhe ata që bëjnë zina dhe ata që pinë alkohol. Jo. Kjo Allahu përmend një ndjenjë të veçantë të njeriut syqel, i cili e di se si bëhet tregtia mes ti dhe Zotit të ti xhelle xhelaluhu. Ai jep, ai bën, ai punon, wa qulubuhum wajila, porse zemrat ju dridhen nga frika. Nga cila frikë? Nga frika, a e pranoj Allahu këtë dhuratën time, a e pranoj Allahu këtë veprën time, apo nuk e pranoj Allahu këtë veprën time. Është normale që ne të ndjejmë thash kënaqësi, dhe kjo është e mirë sepse është, do me thonë, e stimulon besimtarin që të vazhdojnë veprime të tia për Allahun te barekotala. Por ama, elita e besimtarve, jo çdo kush, elita e besimtarve dhe më të mirët prej tyre, e din se pranimi i veprës është në dorë të Allahut. Dhe ne duhet gjejmë mënyrë dhe metodë si ta kënaqim Allahun xhelle xhelaluhu përderisa ai nevet na i pranoj veprat. Andaj thoshte Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, kunu li qabuli al-amali ashad ihtimaman minkum bil amal. Thoshte Aliu, jini të kujdesshëm për pranimin e veprave tua më të kujdesshëm se sa për kryerjen e veprës tande. Bëhu më i kujdesshëm, ata ka pranu Allahu veprën, apo jo, se sa që je i kujdesshëm se si e bën veprën. Ne agjerojmë, dhe ne falemi, dhe japim sadaka, dhe bëjmë veprat mira. Ke marë abdes, dhe i munduar abdesin të bërsi e ka bërë pejgamberi Allahu te alihi salatu wassalam. Ke agjeru dhe i munduar që agjerimi jot tjetë ashtu si ka qenë agjerimi pejgamberit Allahu te sallam. Ke fali e munduar namazi jot tjetë si namazi pejgamberit Allahut alihi salatu wassalam. Pse të gjitha këto i bëjmë për një gjë, që kjo vepër që unë e bëj për Allahu xhella xhelaluhu të pranohet te Allahu. E jo Allahu na lë duart bosh, të punojmë, e të veprojmë, e të mundohemi dhe të lodhemi dhe të raskapitemi dhe në fund mos marrim gjë. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam ka përshkruar njerëz të cilët në ditën e gjykimit do të vinë me vepra të mira sa kodrat. Por ama ky njeri nuk është munduar që ta ruan këtë kapital në të cilin ka investu shumë nga jeta e tij. Ai ka dhënë mund, abdesi abdes, namazi namaz, sadakaja sadaka, agjërimi agjërim. Por ama ka harru me një detaj tepër të rëndësishëm. Se gjitha këto që i bëjmë ne për Allahun mund të ndikohen negativisht nga raportet tona me krijesat e Allahu xhellahu ala.
Andaj prej kujdesit për kapitalin, është kujdesi jot për vlezrit tu. Mos e kam ofendu njanin, ja kam marr hakun ati tjetrit. Mos e kam fyja tjetrin, e këtje e kështu me raf. Andaj Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka bo sunnet të ti në tokë. Ai cili është i mirë me Allahun, do t'jeti mirë me robrit e mirë të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Nuk ju hindër hak, nuk i mashtron, nuk i trahton, është burë me ta, është transparent me ta, u ado të mirën, dhe kjo është pjesë e rëndësishme e imanit. Andaj vepra tona që i bëjmë, dhe kabulli i tyne tek Allahu, varet gjithashtu nga raportet tona me vlezrit ton për rreth. Dhe duhet jemi të kujdesshëm vlezër, sidomos në këto ditë, ku ndoshta njeriu për shkak të urisë dhe etjes, mendimet i ka më ndryshe, sepse është e vërtetuar që njeriu i uritur nuk mendon si njeriu i ngopur. Dhe unë shpesh e them këtë gjë, mos prit që popujt e ngopur t'i kenë prioritetet si popujt e uritur. Popujt e ngopur kanë qera prioritete. Popujt e uritur kanë qera prioritete. Andaj armiqtë e Allahut, mundohen që popujt musliman çdo herë t'i lënë të uritur që prioritetet e tyre t'jenë gjërat bazike të kësaj dynjaje. Se populli ngopur ka qera prioritete. Andaj njeriu kur është i uritur, mendimet e tij janë ndryshojnë, ndjenjat e tij janë ndryshojnë për këtë shkak pejgamberi Allahut, siç transmeton Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu ta'ala anhu, kaloi nga një grup e tribeve dhe po ju thot atyre ja ma'ashara shabab, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. O ju rinis, o ju tri, kush ka mundësi për jush që të martohet, le të martohet. Mirë po pejgamberi Allahut sjell alternativë për ata që s'kan mundësi të martohen. Dhe ju thot që ata që nuk mund të martohen, atëherë fa'alihi bis-sawm, atëherë ai le ta gjeron, sepse kjo është më mirë për nderin dhe shikimin, pamjen e tij. Pse? Sepse njeriu që është i uritur nuk e ka nivelin e epshit sikurse ai që është i ngopur. Andaj kjo është më mirë për këtë tri që s'ka mundësi të martohet. Për këtë çka vëllezër, ne kur agjerojmë, ka mundësi që dikush ndjenja t'i ketë pak më të tollovitme se sa kur është i ngopur. Por ama të mos bëhet kjo shkak që ne të prishim raportet tona me vëllezrit tonë. Për kundrazi, pas disa ditë agjerim dhe pas, do me thonë, trajnimit të trupit, vetë se njeriu bjen këtë normalin e Ramazani dhe këti sistemi që cilin, me cilin të cilin e sjellën e Ramazani. Dhe kjo gjë duhet ndikoj që ne vëllezrit tonë ti trajtojmë më ndryshe se sa jashtë Ramazan. Jena i vnu me dikant, jena qortu me dikant, jena ofendu dhe kemi shkambi fyrje, nuk ka kohë më të mirë që ne ti pastrojmë hesapet se sa kjo Ramazan. Po jo pastrim hesapet si e kanë të ne, hajse ti pastrojmë ne hesapet, jo. Jo pastrim hesapet me kantar dynjaje, pastrim hesapet me kantar të ahiret. Andaj të kujdesemi për kapitalin tonë, si që ka thënë Malik ibn Dinar, rahimahullah, el khaufu ala al amali, en la yuqbala ashaddu min al amal. Frika që atë është pranuar vepra apo jo, është më e rëndë, është do me thënë më e rëndësishme, se sa vetë vepra. Vepra ne kemi bë, kemi agjeru dhe kemi falë. Mirë po frika që ajo është pranuar apo jo, duhet jetë në atë nivel e cila do tjetë barabart me kujdesin tonë për veprën, ose përmbi kujdesin tonë për veprën të cilën e ke kry. Kemi artë në gjami, dhe ju jeni ullur në pozita shumë më të vështira që sisa që jemi në tre këtu tullet. Dhe Allah ju shpërbleft. Dhe kjo do sakrificë dhe mund, për kushtim dhe durim. Mirë po kjo nuk mund thjesht talon a kështu, hajsa Allahu e pranon. Jo kujdesu për këtë veprën tënde, për këtë një orë sa që je ulur dhe je lodhë, kujdesu Allah, se Allahu Gjelle u ala si e donë këtë vepër, e donë edhe kujdesin tënë që vepra jote të pranon të këllahu të barëk o të ala. E treta, vëzër, i përmendën dy gjëra. E treta, është qështje nafileve. Dhe kur përmendim nafile, do të kuptojmë një gjë nafile si koncept. Nafilja si koncept është prej koncepteve më mëdhështore në fejnë Allahu Gjelle Gjelal. Dhe fjala nafile në gjuhën arabe do me thonë diçka e cila tepron. Por kur ne flasim ne për nafile të ibadeteve, jemi të thonë për një vepër që tepron nga niveli bazik i obligushëm.
Andaj namazi ka nafile, agjerimi ka nafile, shpenzimi ka nafile, e kështu me radhë. Të gjitha ibadetet kanë nafile. Dhe ky koncept është madhështor sepse Allahu Xhelle Xhelalu ka thonë innel hasenat yudhibne sejiat. Allahu thot me të vërtet veprat e mira i mbulojnë, i shlyjen, i fshin ato të këqijat. Dhe ky mbulim bëhet me veprat mira që në përgjithsinë i bëjmë përmes nafileve. Vazhdon Allahu dhe thot dhe në këtë gjë ka ders dhe mësim dhe i bret për ata cilët marrin mësim. Dhikra li dhekirin ka mësim dhe këshill për ata cilët pranojnë këshillën. Ai që e kupton madhështinë e konceptit të nafileve e din se ka tregti me Allahun xhallahu ala. Dhe bukuria e nafileve duket në disa gjëra vlezër. E para prej këtyre gjërave është se ti me nafilen tënde je tu kriju një barierë mes teje dhe devijimit. Dhe sa ka sot njeriu nevojë që ta bën këtë barierë, neve devijimi vlezër, në të kaluarën njerëzit devijimin e kanë gjetë në rrugë. Mos dil në rrugë se bëhesh rrugaç. Sot rruga na ka hyrë nëpër shtëpitë tona. Mos shkon teatr se devijon. Mos shkon kinema se devijon. Gjitha këto format joshse të devijimit ne i kemi nëpër xhepat dhe shtëpitë tona. Ne i kemi sot mentalitetin e rinis dhe fëmijëve tonë. Gjitha format. Andaj njeriu bën barrierë mes tij dhe gjithë këtyre formave të devijimit përmes nafileve, vëlla. Nafilja është kjo fortifikate madhe, e cila nuk rënohet lehtë. Nëse ti e lë shtëpinë tënde pa këtë fortifikat, dhe kjo shtëpi janë farze që i bën ndaj Allahut, dije se rënimi i shtëpisë është shumë më i lehtë dhe armiku shumë më lehtë arrin deri te në qendër të shtëpisë tënde. Por ama nëse ne bëjmë një brest fortifikatës, pastaj të dytin, pastaj të tretin dhe kjo fortifikat zbahet vetëm me farz. Bëhet me nafile. Nafile agjerim, nafile namaz, nafile lexim, nafile mësim, nafile sadaka, nafile buzëqeshje. Po vëlla, nafile buzëqeshje. Dhe o gjë e përmendi hadithin madhështor të pejgamberit Allahut, i cili është alihi salatu wasalam, i cili është sistem për se cilin besimtar. Ka thonë pejgamberi Allahut, el imanu bid'un wa sittune au bid'un wa seb'une shu'be. Imani është 60 diçka ose 70 diçka pjesë. E'alaha ose afdaluha kelimetu la ilahe illallah. Ma e larta është dëshmia la ilahe illallah. Wa ednaha imatatu l'edha ani t'tariq. Dhe ma e ulta e këti sistemi që ne e quajmë la ilahe illallah është largimi pengesës nga rruga. Wal haya'u min al iman. Dhe hajai, do me thonë turpi, është shu'be, është pjesë për pjesëve të imanit. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam ka përmend imanin me gjuhë, dhe ka përmend imanin e turpi që është në zemër, dhe ka përmend imanin me vepër për të na treguar që imani përfshin çdo lëvizje të njeriu, nga shpirti deri në pjesët më të vogla të trupit të tij. Andaj mos nënçmo dhe mos përbuz asnjë vepër që bëhet për Allahun xhallahu ala dhe që është nafile. Çështja e dytë e nafileve vëllezër, është se besimtari pas e kupton që ai ka bë këtë barierë, e din që nafilja është ndobinë e tij në ahiret, pasi që është ndobinë e tij në dynja. Është ndobinë e tij në ahiret sepse siç është transmetuar nga pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ai tha, gjëja e parë për cilën njeriu do të pyetet në ditën e gjykimit është namazi i tij. Dhe Allahu do t'ju thotë melaçeve, o melaçet e mia, shikoni namazin e robit tim. Nëse farzet i ka si duhet, atëherë shkruan ja namazin të plot. Por ama nëse farzet nuk i ka si duhet, atëherë merrni nga nafilet e tija dhe plotson ja farzin e ti. Ne thjesht plotsojna veprën ton për shkak të gajles dhe kujdesit ton. Kjo vepra jon, a do të regjistrohet e plot dhe a do të pranohet e kallahu gjenle gjelaluhu, për sëri lidhet kjo me gajlen dhe kujdesin ton për pranimin e veprës. Çështje e tretë dhe karakteristike e tretë e bukur e nafiles, e dini çka është? Ti me nafilën tënde, di çka je tu thon? Un ky rob i dobët i Allahut kundërshtoj natyrën time njerëzore. Natyrë kjo e cila më shtyn mua që të jem përtac dhe dembel. Njerëzit e kanë qejf rehatin, e ka qejf ulët, të pret dikush tjetër t'ja bën punë, të urdhnon, thos se bane këtë, bane atë, dhe ai tri rahat. E nafilja është e kundërt e kësaj.
Ai po i thot vetes së ti, o robi Allahut ngritu për Allahun, se Allahu Gjelle Gjelalu mu meriton që për të dedikohet çdo frymëmarrje dhe çdo sekonde jetës. Andaj unë kam kry obligimin, por ama nuk mjaftohem me kaq. Unë jam robi Allahut, i cili gjithçka jap për Allahun. Rehatin time jap për Allahun, kohën time jap për Allahun, pasurin time jap për Allahun, shëndetin tim jap për Allahun Gjelle Gjelalu. Dhe këtë e bon përmes nafileve, dhe kjo na çon karakteristikën e katër. Ajo është një hadith madhështor të cilin pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam na e ka treguar një thënie madhështore të Allahu xhelalu ala. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Allahu xhelle xjalaluhu, men adha li waliyan faqad adantuhu bil harb. Transmetim, faqad barazani bi harb. Thot Allahu Gjelle wa Ala, kush më kundërshton mua të dashurin tim, një dashur timin, atëherë më ka shpallur luft mua, në transmitim, atëherë ka lyp dy luftim me mua. Shik, baje mend fillimin e, do me thonë, kësaj fjalije. Dhe këtë kërcnim të ranë nga në Allahu Gjelle wa Ala. Vazhdo në hadithi dhe thot, për nga meri Allahu S.A.S. ka thonë Allahu Gjelle wa Ala, وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّ افْتَرَطْتُهُ عَلَيْهِ. Dhe nuk më është afruar robi mua me diçka më dashur tek unë se gjërat të cilat unë ja kam obliguar. Gjëja e parë që është më e dashur tek Allahu është gjëja të cilën Allahu ta ka obliguar. Bëj obligimin se Allahu e do këtë obligim të cilin ti e kryen për Allahun xhallahu ala. Por e dyta, thot pejgamberi Allahut, ka thënë Allahu xhelle xjalaluhu, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah, dhe vazhdon robi im të më afrohet me nafile derisa ta dua un atë, derisa Allahu ta doj robin e tij. Fundi hadithit na tregon Allahu se çdo kush që vazhdon të bëj vepra nafile bëhet i dashur tek Allahu. Por Allahu nuk e ka përmend këtë si karakteristik të parë, jo. Para ka thonë Allahu, kushdo qoftë që më kundërshton një dashurin tim, ka shpallë luft mua. Pastaj Allahu thot, o ti njeri, o ti robi dobët i Allahut, unë për ty hynë luft me çdo kë. Unë për ty i shpallë luft dhe dy luftim çdo kujt. Po jo që është bëri obligimet për Allahun, dhe vazhdo afroju Zotit tënd me nafile, se këto nafile do të bëjnë të dashur tek Allahu, dhe kur ti jesh i dashur tek Allahu, je i mbrojtur me mbrojtjen e Allahut xhalla xjalaluhu, dhe Allahu për ty sfidon çdo kë dhe çdo gjë subhanahu wa taala. Dhe mos e haro këtë hadith të pejgamberit Allahu s.a.s. Dhe kjo arritje, siç thash, nuk bëhet vetëm me farze, bëhet me vepra të cilat neve na bëjnë të dashur tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe Allahu ka përshkruar një grup të njerëzve në librin e ti, ku ka thënë ju hibbune, ju hibbuhum o ju hibbune, a i do ata dhe ata e duan Allahu Gjelle Vala, se kjo është ndërsjelt mes Allahut dhe robërve të Allahut Gjelle Vala. E katër të lezër, ditët kalojnë dhe shumë shpejt, por a më mbetet mes nesh dhe Allahut një lidhje cila s'bën të ndërpritet as njëherë, po duhet shtohet intensiteti i kësaj lidhjeje gjatë këtyre ditve. Ama s'bën ndërpritet asnjëherë. Ajo është lutja dhe duaja. Andaj Allahu Xhelle Xjalaluhu ka përmend në mesin e ajeteve të agjërimit një ajet i cili shikim të parë s'ka të bëjë me agjërimin, as me Ramazanin. Ajo është ajeti i duas. Kur të pyesin në rrobat e mi për mu, tregoj o Muhammed, po Allahu nuk ka thënë thuj, po drejt thot, inni qarib, unë jam afër, për ti tregu robit të ti afërsin e Allahut me robin, nëse robi e lutë Allahun Gjelle Gjelaluhu. Dhe kjo dua është arma ma e madhe dhe lidhja ma e forë që kemi mes nesh dhe Allahut. Andaj thoshte pejgamberi Allahu s.a.s.e. e dua u muhul ibade, duaja është palca ibadetit. Dush ibadet, duaja është ajo palcë. Duaja është lidhja ma e forë mes nesh dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe subhanallah, djele zova një rast cilin e kisha arru, edhe pse për këtë personalitet kam bajt derse, po si me dëgju herën e parë.
është rasti një prej imamave të mëdhej të islamit. Sufjan al-Thauri, rahmetullahi ta'ala alih, Sufjan al-Thauri, el-Kufi, el-Muhaddith, el-Imam, një prej dietarëve më të mëdhej të hadithit, bashkohanik i një grupe të madhe të dietarëve të hadithit dhe të fikut. Por ama si çdo dietar, dhe Sufjan al-Thauri pat provat e tija. Dhe provat e tija nuk ishin një muaj dhe dy muaj. Provat e tija ishin për një kohë më të gjatë. Dhe ai ishte provuar me një halife të asaj kohe, sepse Sufjan al-Thauri, si për një uri, ka jetuar në dy khilafete. Në khilafetin e Emevive dhe në rënjen e tyre, ai e ka përjetuar rënjen e tyre dhe e ka pa mënyrën se si Abbasit e kanë marrë khilafetin e muslimanve. Dhe ai u pat provuar me Ebu Ja'far al-Mansur, i cili ka qenë prej Abbasitve. Ebu Ja'far al-Mansur ishte shkaku që djetartë mdhej, si imam Ebu Hanifja, të burgosen dhe ndoshta të vdesin në përburgje për shkak se ai u impononte atyre që ata të bëhen gjykatës. Po sot ka ndryshu dynjaja. Sot ne duhet të imponojmë dikujt që të bëhemi diçka. Në të kaluarën, ku devotshmëria ishte standardi kryesor tek njerëzit, të gjithë postet vinin tek njerëzit e devotshëm, por ata i refuzonin. Si që jeli Ebu Hanifes, jeli edhe Sufjan al-Thaurit. Po i thot Ebu Ja'far al-Mansur, pas i ndroj jetë Ebu Hanifja rahmetullahi alej, po i thot dikush që Sufjan al-Thauri meriton që tjetë gjykatësi më i madh i shtetit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, o usalli o sellimu ala shrafil enbijai u mursalin, nebina wa habibina Muhammed ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi, wa mensara ala nehjihi ila jumiddini emma ba'd, Allahumma alimna ma jenfa'una, wa nfa'na bima allemtena, وزدنا علما يا كريم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه سجدار الله جل وعلا فلندرويم e përshëndet jetë salavatet dhe selamet tona mbi pejgamberin ton Muhammed ibn Abdullah alayhi salatu wasalam i dërgojmë mbi familjen e tij mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që lut rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Vlezër, Hoxha Ramadan e përfundoi fjalimin e tij me diçka shumë përkujtuese, e cila është shumë adekuate që thuhet në fundin e këtyre ditëve të Ramazanit. Na përkujtoi vdekjen dhe hyrjen tonë në varr dhe kalimin e stacionit të parë të ahiretit. E vllau i cili e këndoi ilahin për Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu. E ky sahabi i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam sa herë që dëgjonte vorrin dhe dhikrin e vorrit, përmendjen e vorrit, trishtohej dhe ndonjëherë humbte vetdijen dhe i bjente të fikt. Dhe një ditë prej ditëve po e pyesin Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu dhe po i thon: "O halife i besimtarve dhe prijes i tyre, pse kur përmendet zjarri dhe xheneti nuk ndodh me ty e njëjta si kurse kur përmendet varri?" E po ju jep përgjigje Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu dhe ju thot: "Nga se varri është stacioni i parë i ahiretit, dhe në qoftë se njeriu e kalon mirë të, e mira më andej është më e lehtë, më e arritshme për të. Por në qoftë se njeriu kalon keq në të, e keqja pas asaj do t'i shtohet. Andaj trishtimi është për gjën e parë, sepse tregon seriozitetin dhe tregon se në çfarë situate ka rënë realisht ky njeri." E transmetohet, siç ka shënuar at-Taberani dhe tjerët, se pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam i pat ardhur Xhibrili alaihi salam dhe i pat thënë: "Ja Muhammed, ish ma shit, o Muhammed, jeto sa duash, por se ti je i vdekur. Wa ahbib men shit, fa innaka mufariqu." Dhe doje këtë duash, ti përsëri do të ndahesh prej ti. Dhe ky hadith madhështori pejgamberit Allahu s.a.s. e tregon realitetin e ekzistencës tonë këtë dynjë. Dhe Ramazani na e tregon të njëjtën gjë. Vin ditët dhe kalojnë, dhe me kalimin e një dite kalon një pjesë e ymrit tonë, një pjesë e jona, vëllezër. Dhe kjo është gjëja më e shtrenjtë që ne mund ta japim. Nuk është ajo që shpenzojmë më e shtrenjta pasuria jonë. Mundion më e shtrenjta që ne shpenzojmë me dëshirë ose pa dëshirë është koha jonë.
Andaj Allahu Gjelle o Ala pa thonu al asri, inna l'insan e lefi khusrin. Allahu është betuar në kohën dhe ka treguar që me dëvërtet loj njërzor është në humbje, për shkak se betimi ka artë në kohën dhe betimin e ka po krijuesi dhe krijuesi t'i lejohet që të betohet në gjithë shka, edhe në krijesat e tia, por se krijesës nuk i lejohet që të betohet vetëm se në krijuesin. E krijuesi po betohet në kohën në të cilën njeriu ushtron detyrën e tij si njeri. Andaj thot wal asri innal insane lafi khusrin. Thot Allahu pasha kohën me të vërtet njeriu është në humbje dhe humbja në të cilën njeriu, domethënë, të cilën e jeton ndodh në atë kohë në të cilën është betuar Allahu xhallahu ala. Dhe unë këtu në brenda disa minuta e vlezër, pasi që jemi ditët e fundit Ramazanit, kisha dashtë që të përmend disa pika si porosi për mua, fillimisht, jo vallahi nuk është për ju, janë porosi për mua, po që se i merë dikush për jush, fe biha o ni'me, elhamdurillah. Po si i mori askush, presoj Allah që unë të mbëjnë dobi këto porosi fillimisht mua, më pas vlezërve tjerë. Këto porosi i them vlezër, sepse muhabeti sillet rreth fundit Ramazanit, dhe me fundin e Ramazanit duhet shtohet vigjilenca, duhet shtohet do me thonë gatishmëria e besimtarit në kryerjen e adhurimeve ndaj Allahut te barekutaala. Po ne shohim të kundërtën. Ne shohim si të vjen nata 27, është ajo anglisht i thonë pik, ajo maja e mundit dhe bjen do me thonë në rënje të lirë, buf deri poshtë. Dhe kjo është gabim që e bëjnë shumica e besimtarve. Tamam, nata 27 nuk është fundi Ramazanit, as nuk është ditë e bajramit. Muhammed ibn Shihab al-Zuhri, Imam al-Zuhri rahmetullahi alayh, e thoshte një fjalë madhështore vëllezër. Për ditën e Bajramit thoshte që në atë ditë Allahu te bareke ve teala ju thot besimtarve, pasi që janë mbledhur në vendet ku falet Bajrami, po ju thot Allahu te bareke ve teala, kthehuni nëpër shtëpitë tua se Allahu ju ka fal juve. Çu thoshte Imam al-Zuhri. Dhe kjo nuk ndodh në natën e Kadrit, sepse pas natës Kadrit ekzistojnë edhe 2 ditë, 3 ditë varësisht. A kuptoni? Andaj besimtari duhet jetë vigjilent dhe syqel. Mos ne i ngute na me përfundimin e Ramazanit për para se të vjen përfundimi. Andaj unë do të përmend disa gjëra, përmes të cilave, ose të cilat ne duhet i kemi parasysh në fund të Ramazanit. E para vëlla, hyni Ramazani dhe ne përgëzonim njëni tjetrin dhe hoxha Allahu është përbleft. Pasi që është, do me thonë, ne sot për s'pari erë takohemi me ju, hoxha u arruj juve Ramazanin. Do me thonë, një tha për hajë Ramazani. Dhe kjo është vejë për të cilën e ka bo për nga mirë Allah sasem fillim të Ramazanit, sepse takoj çdo dit me sahabet. Po ne u abëjmë juve për hajër, sepse kjo është hera e parë që takomi me ju, edhe pse është fundi Ramazanit. Që të regon se përgëzimi i besimtarit për Ramazanin vazhdon derisa ekziston Ramazani, derisa e këto 29 ose 30 ditët. Dhe ne përgëzonim njëni tjetrin për hyrjen e muajt, për shkak të ndryshimeve madhështore që ndodhin Ramazan, jo ndryshime në jetën tonë individuale, ndryshim në qiell, o vëlla, ndryshim në qiell i cili po manifestohet me ndryshime madhështore edhe në tokë, dhe këto ndryshime ne i shohim secili në jetën tonë. Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam po i përgëzonte sahabët dhe po ju thotë që Ramazani është muaj i begat, muaj i veçantë në të cilin hapen dyert e qejve dhe mbyllen dyert e zjarrit, prangosen shejtana, domethënë ndryshime madhështore për të cilat ne përgëzojmë njëri tjetrin. Dhe këtë zban të harrojmë që këtë myshde që ja kena dhënë njëri tjetrit dhe vazhdim t'ja japim, kjo myshde është derisa të lind hëna e muajit Shawal, derisa të kalon ky muaj. Dhe zban të harrojmë asesi këtë gjë. Vazhdon Ramazani derisa të vjen muaji i ardhshëm. Çështja e ditë vëllezër është një çështje shumë e rëndësishme. Ajo është se ne pasi bëjmë vepra të mira, ndjejmë një kënaqësi të brendshme, apo e ke pak e dhon sadaka, edhe nëse është pak ajo. Ma boni Allah. Edhe nëse japim pak sadaka, ne ndjejmë një lloj kënaqësie në brendsinë tonë. Ke falë sot dy rekate më shumë se dje, ndjen një lloj kënaqësie në brendsinë tonë. Dhe kjo është krejtësisht e natyrshme dhe normale. Dhe duhet që njeriu ta ndjen veten të kënaqur me kryerjen e obligimeve ndaj Allahut te barekotale. Por se nëse shohim përshkrimin kuranor të njerëzve të cilët kanë punuar për Allahun xhella xhelaluhu, Allahu përmend një karakteristikë të veçantë, e cila karakteristikë e ka çuditë edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Thot Allahu xhella wa ala, "Walladhina yu'tun"
edhe ata të cilët japin nga ajo të cilën ne uja kemi dhënë. Ata të cilët shpenzojnë nga ajo të cilën ne ua kemi dhënë, wa qulubuhum wajile, duke i pat zemrat të friksuara, të trishtuara. E pyetja Aisha radhiyallahu anha, ja Rasulallah, këto që japin dhe zemrat ju dridhen, janë ata cilët pin alkool dhe janë vjedhës? Tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, la ibnat as-siddiq, jo i bie siddiku, do me thonë bie Ebu Bekrit radhiyallahu anhuma, nuk janë ata. Thot janë ata të cilët falen e agjerojnë dhe japin sadaka, nuk janë vjedhësit dhe ata që bëjnë zina dhe ata që pinë alkohol. Jo. Allahu përmend një ndjenjë të veçantë të njeriu të syqel, i cili e di se si bëhet tregtia mes ti dhe Zotit të tij xhelle xhelaluhu. Ai jep, ai bën, ai punon, wa qulubuhum wajile, porse zemrat ju dridhen nga frika. Nga cila frikë? Nga frika, a e pranoj Allahu këtë dhuratën time, a e pranoj Allahu këtë veprën time, apo nuk e pranoj Allahu këtë veprën time. Është normale që ne të ndjejmë thash knatësi, dhe kjo është e mirë, sepse është, do me thonë, e stimulon besimtarin që të vazhdojnë veprimet të tija për Allahun te barekutaala. Por ama, elita e besimtarve, jo çdo kush, elita e besimtarve dhe më të mirët prej tyre, e din se pranimi i veprës është ndorë të Allahut, dhe ne duhet gjejmë mënyrë dhe metod si ta kënaqim Allahun xhelle xhelaluhu për derisa ai neve të na i pranoj veprat. Andaj thoshte Aliu radiallahu ta'ala anhu, kunu li kabuli l'ameli e shedde ihtimame minkum bil amel. Thoshte Aliu, jini të kujdesshëm për pranimin e veprave tua më të kujdesshëm se sa për kryerin e veprës tënde. Bëhu më i kujdesshëm, a ta ka pranu Allahu veprën apo jo, se sa që je i kujdesshëm se si e bën veprën. Ne agjerojmë dhe ne falemi dhe japim sadaka dhe bëjmë veprat mira, ke marr abdes dhe ju munduar abdesin ta bërsi e ka bëhë pejgamberi Allahu te alihi salatu wasalam, ke agjeru dhe je munduar që agjerimi jëtë tjetë ashtu si ka qenë agjerimi pejgamberit Allahu te alihi salatu wasalam, ke fali e munduar namazi jo tjetë si namazi pejgamberit Allahut alihi salatu wasalam. Pse? Të gjitha këto i bëjmë për një gjë, që kjo vepër që unë e bëj para Allahu xhella xhelaluhu të pranohet te Allahu. E jo Allahut na lë duar të bosh, të punojmë e të veprojmë e të mundohemi dhe të lodhemi dhe të raskapitemi dhe në fund mos marrim gjë. Andaj pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka përshkruar njerëz të cilët në ditën e gjykimit do të vinë me vepra të mira sa kodrat. Por ama ky njeri nuk është munduar që ta ruan këtë kapital në të cilin ka investu shumë nga jeta e tij. Ai ka dhënë mund, abdesi abdes, namazi namaz, sadakaja sadaka, agjerimi agjerim. Por ama ka harruar me një detaj tepër të rëndësishëm, se gjitha këto që i bëjmë ne për Allahun mund të ndikohen negativisht nga raportet tona me krijesat e Allahu xhellahu ala. Andaj prej kujdesit për kapitalin është kujdesi jot për vëllezrit tu. Mos e kam ofendu njanin, ja kam marr hakun ati tjetrit, mos e kam fyja tjetrin, e këtë tjetë e kështu me radhë. Andaj Allahu xhelle xhelaluhu e ka bë sunnet të tij në tokë. Ai i cili është i mirë me Allahun do të jetë i mirë me robrit e mirë të Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk ju hindër hak, nuk i mashtron, nuk i tradhton, është burr me ta, është transparent me ta, ua do të mirën, dhe kjo është pjesë e rëndësishme e imanit. Andaj vepra tona që i bëjmë dhe kabulli i tyne tek Allahu varet gjithashtu nga raportet tona me vëllezrit ton për rreth. Dhe duhet jemi të kujdesshëm vëllezër, sidomos në këto ditë, ku ndoshta njeriu për shkak të urisë dhe etjes, mendimet i ka më ndryshe, sepse është e vërtetuar që njeriu i uritur nuk mendon si njeriu i ngopur. Dhe unë shpesh e them këtë gjë, mos prit që popujt e ngopur t'i kenë prioritetet si popujt e uritur. Popujt e ngopur kanë qera prioritete, popujt e uritur kanë qera prioritete. Andaj armiqtë e Allahut mundohen që popujt musliman çdo herë t'i lënë të uritur që prioritetet e tyre t'jenë gjërat bazike të kësaj dynjaje. Se populli i ngopur ka qera prioritete.
Andaj njeriu kur është i uritur, mendimet e tij ndryshojnë, ndjenjat e tij ndryshojnë për këtë shkak pejgamberi Allahut, siç transmeton Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, kaloi nga një grup e trive dhe po ju thot atyre ja ma'ashara shabab, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. O ju rinis, o ju tri, kush ka mundësi për jush që të martohet, le të martohet. Mirë po pejgamberi Allahut sjell alternativë për ata që s'kan mundësi të martohen. Dhe ju thot që ata që nuk mund të martohen, atëherë fa'alihi bis-sawm. Atëherë ai le ta gjeron, sepse kjo është më mirë për nderin dhe shikimin, pamjen e tij. Pse? Sepse njeriu që është i uritur nuk e ka nivelin e epshit sikur sa që është i ngopur. Andaj kjo është më mirë për këtë tri që s'ka mundësi të martohet. Për këtë shkak vëllezër, ne kur agjerojmë, ka mundësi që dikush ndjenja t'i ketë pak më të tollovitme se sa kur është i ngopur. Por ama të mos bëhet kjo shkak që ne të prishim raportet tona me vëllezërit tonë. Përkundrazi, pas disa ditë agjerim dhe pas, do me thonë, trajnimit të trupit, vetë se njeriu bjen këtë normalin e Ramazanit dhe këti sistemi që cilin, me cilin të cilin e sjellë neve Ramazani. Dhe kjo gjë duhet ndikoj që ne vlezrit ton ti trajtojmë më ndryshe se sa jashtë Ramazan. Jena i vnu me dikant, jena qortu me dikant, jena ofendu dhe kemi shkëmby fyrje, nuk ka kohë më të mirë që ne ti pastrojmë hesapet se sa kjo Ramazan. Po jo pastrim hesapet si e kanë të ne, hajë se ti pastrojmë në hesapet, jo. Jo pastrim hesapesh me kantar dynjaje, pastrim hesapesh me kantar të ahiret. Andaj të kujdesemi për kapitalin ton. Siç ka thënë Malik ibn Dinar, rahimahullah, el khawfu ala al amali an la yuqbala ashad min al amal. Frika që atë është pranuar vepra apo jo, është më e rëndë, është do të thonë më e rëndësishme se sa vetë vepra. Veprën e kemi bërë, kemi agjëru dhe kemi falë. Mirë po frika që ajo është pranuar apo jo, duhet jetë në atë nivel e cila do tjetë barabart me kujdesin tonë për veprën ose për mbi kujdesin tonë për veprën të cilën e ke kry. Kemi artë në gjami dhe ju jeni ulur në pozita shumë më të vështira që se sa që jemi ne tre këtu tullet. Dhe Allah ju shpërbleft. Dhe kjo do sakrificë dhe mund për kushtim dhe durim. Mirë po kjo nuk mund thjesht talon a kështu, hajsa Allahu e pranon. Jo kujdesu për këtë veprën tënde, për këtë një orë sa që je ulur dhe je lodh, kujdesu Allah. Se Allahu xhellahu ala si e don këtë vepër, e don edhe kujdesin tënd që vepra jote të pranohet tek Allahu te barekote ala. E treta vëllezër, i përmendën dy gjëra. E treta është çështja e nafileve. Dhe kur përmendim nafile, duhet kuptojmë një gjë, nafile si koncept. Nafilja si koncept është prej koncepteve më madhështore në fejnë Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe fjala nafile në gjuhën arabe do me thonë diçka e cila te pron. Por kur ne flasim ne për nafile të ibadeteve, jemi të thonë për një vepër që te pron nga niveli bazik i obligushëm. Andaj namazi ka nafile, agjerimi ka nafile, shpenzimi ka nafile, e kështu me radhë. Të gjitha ibadetet kanë nafile. Dhe ky koncept është madhështor sepse Allahu Xhelle Xhelalu ka thonë innal hasanat yudhibna sayiat. Allahu thot me të vërtet veprat e mira i mbulojnë, i shlyejn, i fshin ato të këqija. Dhe ky mbulim bëhet me veprat mira që në përgjithësinë i bëjmë përmes nafileve. Vazhdon Allahu dhe thot dhe në këtë gjë ka ders dhe mësim dhe ibret për ata cilët marrin mësim. Dhikra li dhekirin ka mësim dhe këshil për ata cilët pranojnë këshilën. Ai që e kupton madhështin e konceptit të nafileve e din se ka tregtime Allahu Xhellahu Ala. Dhe bukuria nafileve duket në disa gjëra vlesër. E para prej këtyre gjërave është se ti me nafilen tënde je tu kriju një barier mes teje dhe devijimit. Dhe sa ka e sot njeriu nevojë që ta bën këtë barierë. Neve devijimi vëllezër, në të kaluarën njerëzit devijimin e kanë gjetë në rrugë. Mos dil në rrugë se bëhesh rrugaç. Sot rruga na ka hyrë nëpër shtëpitë tona. Mos shkon teatr se devion, mos shkon kinema se devion. Gjitha këto format joshse të devijimit ne i kemi nëpër xhepat dhe shtëpitë tona.
Ne i kemi sot mentalitetin e rinis dhe fëmijëve tonë, gjitha format. Andaj njeriu bën barrierë mes ti dhe gjithë këtyre formave të devijimit përmes nafileve, vëlla. Nafilja është kjo fortifikat e madhe, e cila nuk rënohet lehtë nëse ti e lë shtëpinë tënde pa këtë fortifikat. Dhe kjo shtëpi janë farze që i bën ndaj Allahut, dije se rënimi i shtëpisë shumë më i lehtë dhe armiku shumë më lehtë arrin deri te në qendër të shtëpisë tënde. Por ama nëse ne bëjmë një brest fortifikatës, pastaj të dytin, pastaj të tretin dhe kjo fortifikat zbahet vetëm me farz. Bëhet me nafile. Nafile agjerim, nafile namaz, nafile lexim, nafile mësim, nafile sadaka, nafile buzëqeshje. Po vëlla, nafile buzëqeshje. Dhe hoxha e përmendi hadithin madhështor të pejgamberit Allahut, i cili është alaihi salatu wasalam, i cili është sistem për secilin besimtar. Ka thonë pejgamberi Allahut: "El-imanu bid'un wa sittun aw bid'un wa sab'un shu'ba." Imani është 60 diçka ose 70 diçka pjesë. E'laha ose afdaluha kalimatu la ilaha illallah. Ma e larta është dëshmia la ilaha illallah. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Dhe ma e ulta e këti sistemi që ne e quajmë la ilaha illallah është largimi i pengesës nga rruga, wal haya'u min al-iman, dhe haya'i do me thonë turpi e shu'be është pjesë për pjesëve të imanit. Andaj pejgamberi Allahu s.a.s. ka përmend imanin me gjuhë, dhe ka përmend imanin e turpi që është në zemër, dhe ka përmend imanin me vepër për të na treguar që imani përfshin çdo lëvizje të njeriu, nga shpirti deri në pjesët më të vogla të trupit të tij. Andaj mos nënshmo dhe mos përbuz asë një vepër që bëhet për Allahu Xhellahu Ala, dhe që është nafile. Çështja e dytë e nafileve, vëllezër, është se besimtari, pasi e kupton që ai ka bërë këtë barierë, e din që nafilja është ndobinë e tij në ahiret, pasi që është ndobinë e tij në dynja. Është ndobinë e tij në ahiret, sepse siç është transmetuar nga pejgamberi Allahu Sallallahu Alaihi Wasallam, ai tha: "Gjëja e parë për cilën njeriu do të pyetet në ditën e gjykimit është namazi i tij." Dhe Allahu do t'ju thot me laqeve, oj me laqet e mia, shikone namazin e robit tim. Nëse farzet i ka si duhet, atëherë shkrua një namazin të plot. Por ama nëse farzet nuk i ka si duhet, atëherë merrni nga nafilet e tija dhe plotson një farzin e ti. Ne thjesht plotsojna veprën ton për shkak të gajles dhe kujdesit ton, kjo vepra jon, a do të regjistrohet e plot dhe a do të pranohet tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Përsëri lidhet kjo me gajlen dhe kujdesin ton për pranimin e veprës. Çështje e tretë dhe karakteristike e tretë e bukur e nafiles, e dini çka është? Ti me nafilën tënde, di çka je tu thon? Un ky rob i dobët i Allahut kundërshtoj natyrën time njerëzore. Natyrë kjo e cila më shtynë mu që t'jem për tacë dhe dembelë. Njerëzit e kanë qef rehatin, e ka qef të ullët, të pretë, dikush tjetër t'ja bon pun, të urdhnon, thë se bane këtë, bane atë, dhe ajtë ri rahat. E nafilja është e kundër të kësaj. Ajë po i thot vetës së ti: "O robi Allahut, ngritu për Allahun, se Allahu Xhelle Xhelalu mu meriton që për të dedikohet çdo frymëmarrje dhe çdo sekondë jetës. Andaj unë e kam kry obligimin, por ama nuk mjaftohëm me kaq. Unë jam robi Allahut, i cili gjithë shka ja për Allahun. Rehatin time ja për Allahun, kohën time ja për Allahun, pasurin time ja për Allahun, shëndetin time ja për Allahun Xhelle Xhelalu." Dhe këtë e bon përmes nafileve, dhe kjo na çon karakteristikën e katër. Ajo është një hadith madhështor të cilin pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam na e ka treguar një thënie madhështore të Allahu Xhellahu Ala. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Allahu Xhella Xhelaluhu: "Men adha li waliyan faqad adhantuhu bil harb." Transmetim: "Faqad barazani bi harb." Thot Allahu Xhellahu Ala, kush më kundërshton mua të dashurin tim, një dashur timin, atëherë më ka shpallur luft mua. Në transmitim, atëherë ka lyp dy luftim me mua. Mbaj mend fillimin e, do me thonë, kësaj fjalie dhe këtë kërcnim të ranë nga në Allahu Xhellahu Ala. Vazhdo në hadithi dhe thot pejgamberi Allahu s.a.s. ka thonë Allahu Xhellahu Ala:
وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Dhe nuk më është afruar robi mua me diçka më dashur tek unë se gjërat të cilat unë ja kam obliguar. Gjëja e parë që është më e dashur tek Allahu është gjëja të cilën Allahu ta ka obliguar. Bëje obligimin se Allahu e do këtë obligim të cilin ti e kryin për Allahu xhallahu ala. Por e dyta, thot pejgamberi Allahut, ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu, "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah." Dhe vazhdon në robi im të më afrohet me nafile derisa ta dua un atë, derisa Allahu ta doj robin e tim. Fundi hadithit na tregon Allahu se çdo kush që vazhdon të bëj vepra nafile bëhet i dashur tek Allahu, por Allahu nuk e ka përmend këtë si karakteristikë të parë. Jo. Para ka thonë Allahu, kushdo qoftë që më kundërshton një dashurin tim ka shpallë luftë mua. Pastaj Allahu thot, o ti njeri, o ti robi dobët i Allahut, unë për ty hynë luftë me çdo kë. Unë për ty i shpallë luftë dhe ty luftim çdo kujt. Po jo kja është bëri obligimet për Allahun dhe vazhdo afroju Zotit tënd me nafile. Se këto nafile do të bëjnë të dashur tek Allahu dhe kur të jesh i dashur tek Allahu, je i mbrojtur me mbrojtjen e Allahut xhalla xhelaluhu dhe Allahu për ty sfidon çdo kë dhe çdo gjë subhanahu wa taala. Dhe mos e haro këtë hadith të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo arritje, siç thash, nuk bëhet vetëm me farze. Bëhet me vepra të cilat neve na bëjnë të dashur tek Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe Allahu ka përshkruar një grup të njerëzve në librin e tij ku ka thënë yuhibbuna yuhibbuhum wa yuhibbuna, ai do ata dhe ata e duan Allahun xhallahu ala, se kjo është ndërsjellët mes Allahut dhe robërve të Allahut xhallahu ala. E katërta, vëllezër, ditët kalojnë dhe shumë shpejt, por ama mbetet mes nesh dhe Allahut një lidhje e cila s'bën të ndërpritet asnjëherë, po duhet shtohet intensiteti i kësaj lidhjeje gjatë këtyre ditëve, ama s'bën të ndërpritet asnjëherë. Ai është lutja dhe duaja. Andaj Allahu xhalla xhelaluhu ka përmend në mesin e ajeteve të agjërimit një ajet i cili shikim të parë s'ka të bëjë me agjërimin as me Ramazanin. Ai është ajeti i duas. Kur të pyesin në rrobat e mi për mua, tregojë o Muhammed, por Allahu nuk ka thënë thuj, po drejt thot inni qarib. Un jam afër për t'i tregu robit të ti afërsin e Allahut me robin, nëse robi je lutë Allahun xhalla xhelaluhu. Dhe kjo dua është arma më e madhe dhe lidhja më e fortë që kemi mes nesh dhe Allahut. Andaj thoshte pejgamberi Allahu s.a.s. e dua u muhu l'ibade, duaja është palca i ibadetit. Dush ibadet, duaja është ajo palc. Duaja është lidhja më e fortë mes nesh dhe Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe subhanallah, dje lexova një rast cilin e kisha haru, edhe pse për këtë personalitet kam bajt derse, po si me dëgju herën e parë. Është rasti një prej imamave të mëdhej të islamit, Sufjan e Theuri, rahmetullahi ta'ala alih, Sufjan e Theuri, el Kufi, el Muhaddith, el Imam, një prej djetarve më të mëdhej të hadithit, bashkohanik i një grupet madhe të djetarve të hadithit dhe të fikut. Por ama si çdo djetar, dhe Sufjan e Theuri pat sprovat e tija. Dhe sprovat e tija nuk ishin një muaj dhe dy muaj. Sprovat e tija ishin për një kohë më të gjatë. Dhe ishte sprovuar me një khalife të asaj kohë, sepse Sufjan e Theuri, si për një huri, ka jetuar në dy khilafete. Në khilafetin e Emevive dhe në rënjën e tyre, aje ka përjetuar rënjën e tyre dhe ka pa mënyrën se si Abbasit e kanë marë khilafetin e muslimanve. Dhe ju pa të sprovuar me Ebu Gjafer el Mansur, i cili ka qenë prej Abbasidve. Ebu Gjafer el Mansur ishte shkaku që djetartë mdhej si imam Ebu Hanifja të burgosen dhe ndoshta të vdesin në përburgje për shkak se aju a imponon të atyre që ata të bëhen gjykatës. Po sot ka ndryshu dynjaja. Sot ne do të imponujmë dikuj që të bëhemi diçka. Në të kaluarën, ku devoçmëria ishte standardi kryesor tek njerëzit, të gjithë postet vinin tek njerëzit e devoçëm, por ata i refuzonin.
si që erdi Ebu Hanife, si erdi edhe Sufjan e Theurit. Po i thot Ebu Gjafer el Mansur, pas i ndroj jetë Ebu Hanife, rahmetullahi alej, po i thot dikush që Sufjan e Theuri meriton që tjetë gjykatësi më i madh i shtetit. Po Sufjan e Theuri kishtë një metodologi në mënyrën, se, në mënyrën e ndërtimit të raporteve me prijesit asaj kohë. Ai as nuk kontaktonte, as nuk donte që dikush ta sheh me prijesit. Thjesht për shkak të njohjes së natyrës së tij. I than pse ashtu? Tha se unë e njoh veten time. Nëse unë shoh diçka të keqe, nëse edhe më e vogël, unë s'mundi të heshti. Andaj unë nëse flas, do me thonë do të kem konflikt me prijesit. Dhe andaj nuk duun që të jem konflikt vazhdueshëm me ta. Për këtë shkak qëndroj larg dyerve të tyre. Por ama Ebu Gjafer el Mansur, kush ka lexu pak rreth tij, e din që ai ka pas shumë inat dhe ka qenë njëri i cili shumë ka insistu dhe ka pat arrogancë. Ka thonë Sufjan e Theuri nuk vjen derën tonë, s'është e mundshme. Ka dërgu njerëz që të ndërmjetësojnë derisa Sufjan e Theuri ka pas që mënyra e vetme për t'u largu, do me thonë, konfliktit, që do me thonë të largohet nga kufeja. Dhe është largu nga kufja vlezër, me vite të tëra. Ka ikë në Basra, dhe në Jemen, dhe në Medine, dhe në Meke, dhe ka qëndru, çdo vend ku ka ikë, ka qëndru një periudhë. Deri sa ka shku për sërin Meke. Dhe ku shkon Meke, dikush i tregon Ebu Gjafer el Mansur, thot Sufjan e Theuri, është Meke, tek dietar tjerë, si Ibn Ujejnë dhe ata tjerët, dhe muhadithin të po e mbrojnë. Ka thonë bani selam, Sufjan e Theurit, që as siguria që e ka lyp në Mekë dhe në shtëpinë e Allahut nuk mund ta bëj atë që ik nga unë. Dhe ka urdhruar guvernatorin e Mekës që të ndërton një kryq nga druni në hyrjet Mekës ku do të kryqëzohet Sufjan e Theuri. Dhe është ndërtuar kryqi për para ardhjes e Ebu Gjafer el Mansur. Dhe po i bëjnë selam Sufjanit. Dhe dikush prej djetarve të ndhej i thot o Sufjan, na keshtin fesat me khalifën e muslimanve. A nuk është mirë që të largohesh? Ka thonë, wallahi nuk largohen. Thot fete alla ka Sufjan bi esteri l'kabe. Dhe po varet Sufjani për mbulojen e qabes. Dhe po jo thot atyre, wallahi nuk hynë Ebu Gjafer el Mansur Meke. Ato i thënë, është khalife, pse betosh në Allah? Thot, wallahi nuk hynë Meke. Thot dhe varet Sufjani për mbulesen e qabes dhe po e lutë Allahun gjellu ala. O Allah, jam betuar madhrin tënde që ky njeri nuk hynë Meke. Ti o Allah gjyko mes ne, mes mu dhe Ebu Gjafer el Mansurit. Është afruar Ebu Gjafer el Mansur diku 2 km ose 3 afër Mekes. Dhe thuhet e ka shkel kali i ti derisa e ka mbyt. Është transmetuar që ka ra nga kafsha në cilën ka qenë ipur dhe ka ndru jetë në vend. Dhe kanë ardhe e kanë përgzu Sufjan e Theurin dhe i kanë thonë epshir, përgzo dhe mysh dhe o Sufjan, atë që u betove në Allahun dhe bënë dua, ndroj jetë Ebu Gjafer el Mansuri. Dhe Sufjani nuk tha as Allahu Akbar, as Subhanallah, as a e patë kush jam unë, jojo, nuk hapi gojen e ti, vetëm se u këthy dhe vazhdoj me jetën e ti normal. Se ky njeri raportin e ka me qelin, jo me tokë. Ky njeri jeton me Allahun dhe për Allahun. Ungajlet e mija ja tregoj Allahut. Brengat e mija ja tregoj Allahut. Pa marë parasysh madhështis, pa marë parasysh autoritetit, pa marë parasysh fuqis, pa marë parasysh arogancës së armikut, ne s'kemi pun me ata. Ne kemi pun me Allahun Gjelle Gjelaluhu. Andaj mos harot duat për Allahun të barë këta. Gajlen tonë dhe më dvogën dhe më të madhe, tregoj Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj në këto ditë të bëjmë dua që Allahu t'ju jep prosperitet ummetit të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Që Allahu ta bashkon ummetin e tij në hak, në rreth fjalës la ilaha illallah dhe në sunetin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe mos harrojmë vëllezër, na kanë mbetë edhe disa net. Ka edhe pak deri në fund Ramazanit. Shumë siç tash dorëzohen para finishit. E jona si besimtar është se Ramazani nuk është vetëm se forme minimizume e jetës tonë. Mos u dorëzon fund. Ma dje fund jep i zor mirë. Se fundi është ajo e cila merret parasysh në përgjithësi. Innamal a'malu bil khawatim.
vledh, veprat vlerësohen si pas përfundimit. Ai 22 tradit i ka dhonë zorë, kur ka ardhë jave fundit, kur gjansë është tuba. Jo, veprat vlerësohen si pas përfundimit. Andaj lusë Allahum Gjellu Ala, që Allahut në jebë përfundim të mirë këtë Ramazan. Dhe Allahut në jebë përfundim të mirë të jetëve tona, wa akhiru da'wana, eni alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu është përbleft, hoxhën e ndëruar, Allahu është përbleft dhe juve dhe gjithëve, dhe lusim Allahun Azza wa Jalla që na ka taku, Allahu Azza wa Jalla në këtë muaj të bekuar, në vendin e dashur të ti të na takon vazhdimisht në këtë dunjo për mirësi dhe në ahiret të na takon me pejgamberët e Allahut, me njerëz të mirë dhe shahidët në xhennetin e tij. Allahu ish përbleft, o xhallar të nderuar, me këtë fjalë të arta që na freskuat dhe na nderuat. Allahu ju nderoj këtë dunjo dhe në ahiret. Pra neve nuk na ngelet me thon diçka tjetër vetëm se themi jazakumullahu khairan, Allahu azza wa jalla ja kompenzov dhe ja shpërblev me të mirat e tij. Gjithashtu ne vëllezër ditën e martë kemi misafir hoxhën e nderuar Mersim Maliqin, i cili do të ligjeron këtu ditën e martë pas namazit të ikindis. Po ashtu siç e dim se ditën natën e 29 do ta kenë një misafir special nga bota arabe i cili do të na prinë në namaz. Ka marrë vendin e parë në botë me lexim të Kur'anit Kerimit. Natën e 29 ditën e mërkur do ta kenë që do të na prinë në namazin e taravis dhe namazin e natës. Allahu Azza wa Jalla ju shpërblev, të jeni mirë të mirë se ardhur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndërrohet, Allah ju shpërblev, na keni gënuar. Allah ndërrohet, Allah ju shpërblev. Ai është gjis, shehë. Amin, Allah ndërrohet. Assalamu alaikum. Fatan wa barakallahu fikum. Allah ndërrohet, Allah ju shpërblev. Allah ju shpërblev. Ramadan.